We were here a year ago when we inaugurated the friendship trail between Kosovo and Sweden. I'm glad to be back here again. Just a few weekends ago, I climbed the summit Orge, this one top over there, that summit. So I'm here on a frequent basis. So we're here to celebrate the European Day of Parks. I'm very glad to be here with the Deputy Minister. We have a very good cooperation between the Ministry and the Swedish Embassy. We do this for three reasons. Firstly, it's the most self-evident. We're here, of course, to protect the biodiversity in Kosovo. According to some reports, a child born in 2020 will experience twice as many wildfires, 2.6 times as many droughts, 2.8 times as many river floods, and 6.8 times more heat waves in their lifetimes compared to a child born in 1960. So that's only a difference in 60 years, that great difference. So that's why we're doing this, to protect the biodiversity and the environment. The second reason is also that we want to see Kosovo in the European Union in the future. So that's why we are financing the institutional collaboration between SEPA-KEPA, as we call it, the environmental agencies between Sweden and Kosovo. And that will pay the way, you know, it's a contribution to having Kosovo as a member of the European Union in the future. Thirdly, there is a right for everyone to have access to the national parks. That is a very strong key priority, that everyone has access to the nature. So that's why we have many national parks in Sweden, and that's why we want to support everyone's access to national parks in Kosovo. Can I end by saying as well that we have created last year a climate superhero here to the right in order to create awareness of the environment in Kosovo. So we are distributing now a comic strip about the climate superhero. Her name is Era, which means chimney in Albanian. And this is a comic strip that will be distributed to all school children in Kosovo in order to create a debate about the environment. Thank you. Mbështetja e mjeshtrëve ndërkombëtar është doherë e mirë së ardhur për Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, së bashku me ambasadën e Suedisë në Kosovë, dhe ju jemi bashkë këtu për të shënuar 24 majin ditën evropiane të parçeve. Kjo ditë është ditë që shënohet ditë përkujtimore për zonat e mbrojtura në të gjithë Evropën, pjesë e së cilës jemi edhe ne. Nga shtegu i miqësisë Kosovë-Suedi, ku jemi tani, ne si Kosovë jemi krenar për dy parçet tona të cilat shtrihen në sipërfaqe prej 10.6% të territorit të Kosovës, të shpallura nga kuvendi i Republikës së Kosovës, pra parku kombëtar Sharri me sipërfaqe 53.469 hektar dhe Bjeshkët e Nemuna me 62.488 hektar. Në kuadër të angazhimeve tona për ruajtjen dhe menaxhimin e qëndrueshëm të parçeve tona kombëtare, vitin e kaluar kuvendi i Republikës së Kosovës ka miratuar planin hapësinor për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna, kurse këtë vit si ministri ka miratuar edhe planin menaxhues për parkun kombëtar Bjeshkët e Nemuna. Këtë vit jemi duke u angazhuar në rishikimin e planit hapësinor për parkun kombëtar Sharri dhe planin menaxhues për këtë park. Së fundi, në kuadër të mbrojtjes së Mjedisit, kemi marrë vendim për krijimin e task force-s së gjelbërt si strukture veçantë dhe përkohshme në përmirësimin e mbrojtjes së lumenjve, reduktimin e mbeturinave plastike, përmirësimin e menaxhimit të parçeve të Kosovës dhe ndërmarrjen e veprimeve kundër degradimit mjedisor nga aktivitetet ilegale. Gjithashtu, si ministri, jemi angazhuar në rritjen e investimeve përmes projekteve kapitale në përmirësimin e infrastrukturës në parqet kombëtare dhe përveç investimeve të deritanishme, kemi planifikuar edhe projektet e tjera për periudhën e ardhshme. Gjithashtu, do të angazhohemi edhe në rritjen e bashkëpunimit në menaxhimin e zonave ndërkufitare
të parçeve, Shqipëri, Maqedoni, Everiut dhe Malizi, nuk do të mungojnë angazhimet tona për bashkëpunim edhe me donatorët edhe me organizatat e shoqërisë civile në funksion të rritjes së vedijes për mbrojtjen e parçeve kombëtare. Fare në fund, falenderoj edhe një herë ambasadën e Suedisë në Kosovë për mbështetjen në projektin ngritja kapaciteteve për përdorimin e të dhënave mjedisore, projekti bashkëpunimit në mes të Agjencisë për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës dhe Agjencisë për mbrojtjen e mjedisit të Suedisë, në kuadër të cilit janë realizuar disa aktivitete të rëndësishme për parçe kombëtare, për fshirë edhe shtegun e ecjes së miqësisë Kosovë-Suedi, ku tani jemi. Ju faleminderit për vëmendje. Unë nuk do të flasë shumë, me qenë se shumica gjera vë thanë për Bajramit, për Zëvendës Ministrit edhe për ambasadorit, por edhe për faktin se sot fletë natyra, sot flasin parqet, me që është dita e tyre. Me gjithat, nga perspektiva e zëvendësuesit drejtorit ekzekutiv të Agjencisë Mbrojtjes Mjedisit, mund të them lirisht se gjatë 3 ditëve të fundit ka pas një dinamik të shtuar të aktiviteteve në funksion të përmisimit menaxhimit të parqeve kombëtare. Dhe kjo përfshin edhe angazhimin e qeverisë Kosovës, por edhe angazhimin e donatorve, duke përfshit të gjitha aspektet e menaxhimit parqev, si në hartimin e dokumentev, si në përmisimin e infrastrukturës, si në riorganizimin, apo edhe në rritjen e vetë dijes dhe informimit. Zëvendës Ministri e përmendi task force-n, po në proces të implementimit janë edhe dy aktivitete shumë të rëndësishme, që përfshin certifikimin e mbikëqyrësve të zonave mbrojtura dhe po ashtu implementimin e gjobave mandatore që do të realizohen prej këtyre mbikëqyrësve të zonave mbrojtura në parqet kombëtare. Për kundër progresit, ne jemi të vetëdijshëm edhe për sfidat me cilat ballafaqohemi, duke përfshi, si që përmend edhe më herët, ndërtimet ilegale, mbeturinat, gjuetin ilegale, po ashtu edhe paqartësinë ligjore për disa aspekte. Por, duke po disponimin e qeverisë të Kosovës dhe po ashtu gatishmërinë e donatorve, ne jemi të sigurt që pas 2-3 vitev, ku të flasim, do të flasim edhe për progrese edhe në këtë fusha. Prandaj fare në fund shfrytëzoj rastin të falenderoj Ministrinë për mbështetjen që i ka ofruar agjencionit dhe po ashtu në mënyrë të veçantë edhe ambasadën suedeze për mbështetjen e projektit dhe po ashtu për gatishmërinë që me vazhdu këtë bashkëpunim edhe për një kohë më të gjatë. I have a number of colleagues here that have been working with Kosovo for many years, but I'm actually in Kosovo for the first time. And I must say, it's a really, really beautiful country. And I'm pleased to be able to visit this national park on my first visit here. So in Sweden, the Swedish Environmental Protection Agency is responsible for driving and supporting implementation of environmental policy in Sweden. And this includes responsibility for the work to create national parks, the related management plans and regulations, and also to provide guidance to the county administrative boards that in most cases are the ones that are responsible for running the national parks. Sweden created the first 9 national parks in Europe more than 100 years ago, 1909. And we now have 30 national parks in Sweden, and we're very, very proud of them. We see really the environment as something that we share, something that we can all enjoy, but also something that we all have the responsibility to take care of. We also see international cooperation as a really important way to achieve our environmental ambitions. Collaboration with countries in the EU neighborhood region is a priority for the Swedish government, and it's also a priority for us at the Swedish EPA, where we feel we can contribute the approximation and Chapter 27 and all related requirements that comes with joining the European Union. We have had a very good collaboration with our sister agency, KEPA, here for a number of years. And we're very grateful for CEDA and the embassy for funding this cooperation. 2 years ago, we extended it collaboration, which has been quite broad, to also include the area of national parks. And it's a very appreciated collaboration also for the Swedish EPA and the county administrative boards that are also part of it. We are pleased to be able to contribute to preserving the unique biodiversity that you have here in Kosovo. We may have 30 national parks in Sweden, but really we are
we are quite jealous of the biodiversity that you have here in Kosovo. So it's a treat for us to also be able to visit and take part of this when, as part of this collaboration. And last year we gathered here to inaugurate this Kosovo-Sweden Friendship Trail, and yesterday we had a one-day workshop with KEPA to discuss the contents of our future collaboration, because we hope to be able to continue this collaboration for many years to come. So thank you. Faleminderit shumë që ju keni përgjigjë ftesës së drejtorisë së parkut kombëtar Sharri për të shënuar ditën evropiane të parqeve, e cila u promovua për herë të parë në vitin 1999. Për të shënuar ditën evropiane të parqeve sot me 24 maj, Agjencioni për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës, përkatësisht Ministria e Mjedisit, në bashkëpunim edhe me Agjencionin për mbrojtjen e mjedisit të Suedisë, pasaj me organizatën SNVP-n në Prishtinë, OJQ-t lokale në Prizren, si shoqatat bishkatarve, Sharri i Vëlt, fëmijët e sos fshatit në Prishtinë dhe vullnetarët e korpusit të paqes, kemi organizuar dy aktivitete simbolike për promovimin dhe pastrimin e parkut kombëtar Sharri, përkatësisht në zonën menaxhuese të Prevallës. Aktiviteti i parë ka të bëjë me pastrimin e dy rrjelleve lumore, përkatësisht rrjelles lumore të Lepencit dhe lumbardhit të Prizrenit. Ndërsa aktiviteti i dytë, pra pasi të kryet aktiviteti i parë, vazhdojmë me aktivitetin e dytë, është ecje në shtegun e miqësisë Kosovë-Suedi, i cili është promovuar në vitin e kaluar dhe vazhdojmë. Kosova është e bekuar që ka një pasuri të madhe natyrore të zonat të mbrojtura. Numri i përgjithshëm i zonat të mbrojtura të natyrës në Kosovë është 273 zona, e cila përfaqësohet me një sipërfaqe mbi 11% të sipërfaqes së Republikës së Kosovës. Parku kombëtar Sharri dhe Parku kombëtar Bjeshtën e Nemëna përbëjnë sipërfaqen më të madhe të këtyre zonave të mbrojtura dhe luajnë një rol vendimtar në ruajtjen e lloj-llojshmërisë bimore dhe shtazore. Megjithatë, sfidat dhe kërcënimet si mbeturinat, prerjet ilegale, ndërtimet, gjuhëtia dhe ndryshimet klimatike janë një kërcënim për këtë trashëgimi natyrore. Mirpo, falë mbështetjes së vazhdueshme të ministrisë si dhe partnerëve ndërkombëtar, me përfshinjen e komunitetit, ne vazhdojmë të forcojmë këto paqe si thesare për brezat e ardhshëm. Motoja për këtë vit është voto për natyrën. Shpresojmë që edhe politikë bërësit të votojnë më tepër për natyrën me projekte ndryshme në përkrahje me legjislacion dhe projekte ndryshme. Siç jeni të informuar, vitet e fundit kemi ndërmarr disa aktivitete apo projektet në mbrojtjen dhe promovimin e parqeve kombëtare, e cila përkraje ka ardhur nga kabineti i ministrit, prandaj lusim zëvendës ministrin që një fjalë rasti për këto punë dhe aktivitete që janë bërë ndër vite nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit.